jam në studio, erdhi edhe koha e qajit. Normalisht nuk jam vetëm në qaj, as nuk kam ndonjë këngëtar të ftuar si gjatë gjithë javës. Këtë radhë kam një nuk e di çka më thotë. E kam një aktor, një piktor, një shkatje të një djallë të mirë, me mua në studio është Blerim Zeneli, për të gjithë ju që e njihni është Kalemi. Për mua të thonë gjithë të sana? Për të jo të thonë gjithë të sana, Kalem mirë se jërë dhe. Unë e Mirë kam se. shumë kollaj me tirë Kalem se Blerim. Në është apëse edhe jena mësu, gjatë kohës kur kena punu bashkë, me këtonë Kalem, Kalem, edhe të njësi Kalem. A në të lëvitë, së të shishë, së të tesha të jasim së në nëjtë. Shishë, bia të sotë në vashë është shpejtë, ta këta kotë pisha pak palo, por të për lodhë po. E në cishë më naftovë që të qasim së me kini mështë. Ti, kur e rëdhe, vishë në derë dhe qojnë, që shka ki bo, në derë dhe qojnë ta me qojnë të në... E dhe dhe pak mjashtë të ndurë që të qëtë. Se në ki bo, Pse, a si fitë e pinte, a? Halo, është ashtë të më thmi, a, 3% ima. 3%. Kërku më në gabu? Në gabu. Në ka prej në montaj. Jo se prej në kërkan kardën, edhe ku gjo për kuj. A i adhuru si qaj, ave? Më gare, kjo është të shpuk, kjo kam një sërpik. Pse? Kërse një adhuru, në mijgjën. Në mijgjën? Po, në se s'na rogë të në pishu. Pse? Në rogë që në shpuk. Pse si ulej ke një gjaj qësh? Kala blak në për shumë të mi. Ka dalë si për të vërë, sa qaj në që. Kalem. Unë për tia këmë ditë që janë rike, se bukur e pashme se këmë ditë që i vojtë qëpë. Për një marë. Këna kena punu bashkë. A ti e qaj janë? Se në? Atër e këmë pas lukë të barë, dha marë kalem. E, po që ata të filokë, në vizë flokë i qiri. E, ka vizë flokë, a? Vizë flokë. Kalzëm, kalem, që e të bërë? Të pi qaj. Njëtë më është që të bërë. Në pas të qitë. Dhe lukë që qërë. Në kohë të rapi, për në të që nga do për një që qërë me kila. Kalzëm që është për një është që i rikësi për sëri prallë, që i rikësi për sëri prallë. Në një rëkë në që. Me jem e rëllë tjetër, ta që. Në tjetër, po. Me qëfar rëllë je? Në rëllë në ka të nërë, që të është që të të tërë në atështë. Në që të në që mirë. A ki më kolemi lujtë kalemi, apo këtë të rolin e fshatë? Ja, që këtë dishka për më knatë shëjtoni, shumë mirë për një nga me këtë vërët që thëmë. Kalemi harobur, se di pse, për përstatët. Për përstatët, a? Shumë. Të regam, apo këtë pështirë me shkru tekstet? Ja, e të me, që sot e këmë shkru tekstin jam bani më lau, ta më në desha, krejtë më në në shkru dishka, e lepë sot ashtë lopë, si në që shtu në zi E të këtë dhe shkëm shumë tekst. Harova të rejtë në lopë. Parë e mërës. A, me që përmeni lopësit. Për të vishë pak, unë nuk e marrë dhe të arda, se e di që e piktor shumë, shumë, shumë i mirë. Edhe, a mu në shumë vizatu pak dhe i sorë. A ki po, a ki ko 5 e 10, 5 e 5 koka, deri në 5 e 25 e ndër bankë. Ja, ma, ja, sa është të shpirtrejmë, për vizatë e shpirt karikaturë. Karikaturë. Që farë bukuri e dojmë bu karikaturat? Po dhe përta për i focën po? Që të nësë, për nësë nuk kemi fejurin, po për njëre fejurisen. Nje, të regom kalem dhe... Ka që e vizatë e mosën? Jo, ti vizatë e dhe folje. Ja, se shumë e zhja për zhjim. Që shumë e për zhjim? Në për shkollu, së më njëri ashtu ja për shkollu. Të regom aktrimin a ki profesion a pasion? Profesion, si pasion për gjithë kështë? Si kësh? Se? Qa është pasion, pëse dhe shpjegoj, në kam të të përkazoj. Dishka që vishë të pëlqen një bërë. E, ja, franqen, në kam, edhe në pëlqen edhe kështë të dyjat. E të dyjat, e? A e ki shkollu profesionit të? Po, e në shkollu shkollu të në Petrosi, po se di shkoj qa rollu dhe... E që kam që përja që dhejnë, mas të i vjetë, e në në sasë të klarë të rullë e këtë shkollu. Pa shkollu? Se dhja që kam bërë që a bërë të njës. A e ki diplomen? Po. Do të profesor pas e pasën me në Petrosi? Ta është a e të buhe gara, për një majtë? E, për një. Dhe më thonë, jo shku në shkollë me regullë... Se këmë di që po bëmë, se ke bëmë që shte që shtu e përisha? Pa, në ti e shku në shkollë, pa, nuk është me thonë që se ke, se... Po ti në lënë ketë që... Ndoko që e të vizatu që atë migjen, që e të botë... Që në da, po, a që vizatë e pas ka frita bëdë. Mis mes ma pëjqore. Mu, në që po pëjqore të mu më Kur mirësh me pikturë? Gjithë. Që edhe të më këpër një qëka është? Pikturë. Për në gjithë. Kja shkota e këmë zatu, në dy të më lëndukët.
e kumë zëtuar ka vosin duke të konë. E zëtuar a mirë, më pas thonë mësikë se në shkaparartë, se në shkaparartë, se në shkaparartë. Pas e kita dhe, ta një të pojë karavanë, mora vërë shkaparartë. Jëmë shku, mora me zëtuar, a të disa kupoj shkoj, vizatuj, shto vizatuj, vizatuj. Po, cila është për piktura dhe tuja ma e mira që e veçan të? Cila, kam shumë. Po në anjo që e hi për shef, që për zarë. Në vizatë e me kam, në gjyshin kom zëta. Në gjyshin? Diminitetën. On e di që i bënd të identik, shumë identik. Portretet. Portretet edhe, për në me vizatën shumë bukër. Pas më barash, a po një kjo dhe një vazhë publikun. I da po halo, të është kjo kanë vizatët të. Që shka vizatën? Që shka vizatën? Nuk e di, a po shihet, nuk po shihet. Në qenë sa vinë është të në shtetë të nërë kush më të urën? Të regohëm për prallë. A ki stres, a ki... Pak po. Kur delen skene dhe atë ndodhë një harru tekste. Në harru, që ta shumë a ju, në harru po, stres kam parë, vëlla, apo kishin, aspo kishin, a. Që të është problemi më shumë. A du është më menu për shdenat, apo? Për shdenat, të në kohën. A bajzo është me në ikonë, për shamëll, e shenë në ikonë edhe shkrujnë për që ato ose të regon dikur diqka. Pak, po i sperohet, normal. Ma shumë rrime, një baronat të mi. Një nivellit ma tëllët, të da këtë shukë. Një nivellit ma tëllët? Qëse për thëllë? Mësej të tjuni. Qëka për mësej të tjuni? Mësej për këtë tjuni qesë dhe vetë, qesë e më dhe vetë. Ti... Fëllë, fëllë, se për nërë e dora, këtën. A për nërë e dora? Kam zëmë, a je mirë në pregatitje, në shëmë. A di në pregatitje? Ko, ko borë që thërën, sa në zdim të shkëritit, kur që hesh? Gratë, da të një halatë, na. Gratë? Po, ti mi. Uuu, që që është këtë vizatë, kështët? A, fa vizatë. Po, e të poshë e këtë vizatë, ma së barë. Në kështë, po të së të lepë dhe. O, princi, një të ma bu, kalem. Ani, bëllim vizatë ama, ma se nuk e kom një përbiqëri. Bëllim vizatë ama. A nëse t'i janë? Jo. E, a vesh t'pas t'ra o princë. Uh, qyqe, ti në marë princë. A, kërë të përshkojnë? Jo, më së përshkojnë. Të përshkojnë të vizatë. Ma se për dhvynë t'i koncentrim. Për dekoncentraj, apo? Gre përshkojnë. Tregon qëka të përqen prej ushqimeve. Të ushqimeve, se s'gjede qëka të ushë, se se kam su me zgjede kërës të anokën una. Në mu me zgjede të fërë kërështu, vatë ta. Qëka të jepshë? Mirë. Qëka të jepshë? Mirë. Qëka të jepshë? Me internet që shkje punët? Me kanë kutë. Pse? Me kërë kërë vjetë. A ju kanë kutë rejtë? O kënojshë ato që i thamë në tonë në Facebook. Po, janë pizot Adelina Berishën të e këqyrë kukët për tjyra pësën për dhe ato se në kërë asko. Adelina? Berisha, po. Në asko. Hajdi, sigur? Po. A të kërë me fjetë në ta? Po. Që është më hejtë, që bërë e këmë posë? A të hejtë, a gojtë? Më hejtë. Për më hejtë mirë, ako në më pasmu Adelini në natë me qyrëve, më shëjtë më mirë. Mos për dhe pasë shumë. Në natë fashë më shumë. Qa i kështë bëti silikone? Kështë bëne sa në të silikone? I kështë në rejtë buzë, kështë në pak më buzë, kam të shkuat shkrejten. Edhe së kënë rejtë buar, kështë shysh, vitë si ku të asaj se kështë në bëne, shukë amë, ne, më të adelinës. Zanfina? Ja, ka bëse hamburger shkrejten, ishë në preska 20 metrë e ka shkrejten. Ku për në tërë në që buzë, të një ka shkrejten, misë në zonë. Sa hamburger më së në mërë? Leonora? A ti ku për shkunë më shumë? Ku, në qëfa aspekti? Ku për shkunë së të shkunë të tonë. Vë qërë pisë. Po? Po, qërë të më pesë. A i po të ashtë gjithë se cila për shkunë në petunin? A, ku kërë, cila ka shkunë më shumë, së të shkunë të tonë, a bu. Tu në gjarej, tu në gjarej. E ka rejnë në vetë, a përman shumë, të shumë të një harë grotë, nëse përman drejtë, nëse sa ta përman shë i tonë në drejtit. Po? Në kishë rëzit. Për në kukutu që rëzit. Në paskohë që sara, ka përman në zërë vëntunës, që të të kishë gëndë të tashë. Nëse kërështë. Kalem, e di në pak që e banane dhe te? A, ku tashë kanë më të kritikun, të njësë më. Së kanë më kritikun, po të e qëtë, tashë
Sonë ndrojmë. Tregom cila pikënktoreve të pëlqen, ose pikënktoreve që jo që të pëlqen më po, apo që të pëlqen kanë këtë sa, që në gënë. Në fakt në ishtë në shërdojnë, në zikën se në gënë, a në shërë këllqen. Në shë pasë të pëlqen, të farë. Jo në kalu një këmë shokë, kush të farë, kush të farë, kush të farë. E pira, dhe përë. Në bastarë. A, që a pa e këmë shokë, atë shokë në mësë të përë. Është drejtë e jotja, më nëshë më fojë që ka dush. Ja, se takë se më në më apo të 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 Jo këto më në rësë. Zë të të prita, prita reagimi. Apo harron qajna? Ja, që të kri. E, pëse nuk pëlqenë baba starësa? Nuk pëti. Ja, pëlqenë, ja, pëlqenë, ja, pëlqenë. A një qësh bëtu se pëlqenë? A ka pëlqenë, pëlqenë, shok të tina. Pak, për fejman humor. Shok të tisin pëlqenë. Po më qëllim pëlqenë, ka pak të përra me prish, e ko përhire, në refren të në rësë. Po, a? Për më të thëmë. E kështë të pëlqenë noizin. Noizin? Që pëse? Nuk e di, është kërë, nuk nëmë. Kërë? Së ma thërë, në po. Goldoga të pëlqenë? Mirë, mirë dhe rikëm. Pëse? Ka të nërë të dojnë në shumë. Mirë, të kështë anime. Ti mos nga ata anime, me ti po foli. A, të kërë. A, di më kërë në njërë serios, njërë. Gjë, në shumë serios, po. Se punë të këqyfë ka shpijeta, gjithë në rëndë të nëjë. Në shka e rëndë të ikëtë? Në diskoter, gurë në asurin në këshpa sëri gurë në. Në diskoter? Po, dhe të në. Se shpedime në abis të të isha prija shtatë që në këmëshin. Se më sobërë me të të vredohë me që thëjnë, me gjatë për jokën dhe këha shtatë që në këmëshin. Fërë, fërë që thëjnë, më se zhanje, vetë shka dush që thëjnë. Po, po, dhe s'pëtë për mi prej përgjigjet mi e për shkëtë. Ha, burë, se eksplodimi zgat shkretat. Kalem. Fajn, fajn, se me lehe i besam knaqët këtë të këshiri. Ani, mos më këshirë, galzem, a po mirësh me paljeste. Shka është të burë, se se di më lehe. Po shtë i me burë. Në sa si fajn. Allo, po që shja, që e ran burë sa dush. Bile se mi që thëjnë. Shka që anë? Shka dush? Dhe nësa kila që më? 140 kila e qërë të shkrejt atë vejtë zekës që thërin. Që shkrejsh, a i dhe pësu u zja një nërë. Kalem, a ushtrona nuk ushtron? Po, ushtrona e pashe bu. E zë në marru në vetë vejtë. Që më që gjithë marru në vetë? Vetë një rejtë, është për atë trena. Po t'i në shpejnë? Po, i mirë të mirë. Po, s'ku me në tapo atë të? Ja, së më shë pashku vezë, Nëse të të shëtë zarostin. Pa e edhe ti do është e mirit për silikon. Do është e mirit për silikon. Po se së të përkallon. Po jo, të përmu nuk vete. Po të përkish vete, po të e dash me tajtë për vete. E po nuk kom silikon. Pa në lo, a këta shë e kshirë në lo, e vetë të tërë. Mori në tarë apër për që. Që ki tarë në këti për që në mori nëse ti kësh është. Po nëse ti kësh është. Tarë të këmë përqenë. Po në në të është përpura e përpara me ndoj tarë kështë në një kuët. A është e hudha do të atrosha. Dhe do, të ka zonë femen a ki. E ku po është një për ndo. Nga. Pse? Ka e kështë më përpër vëgojë, në kështë atë lësëm, dhe së në kështë në gjithë për pashtë. E ta është e beqarë. Ta është e beqarë. Më ka të beqarë i në e më të mbja kësë më të mbja në. A ti me në umar të? Si ta zonë jam. Vez në ta të qaj që dëmë për në gojë së konëm. E qështë duhet? Ta gajtë në për në akjetë të lësëm dëmë. Qështë duhet në konë e? Po qështë si ti me kam se zgjë dhe? Sto? Sto e që po të po. E i përne, u në kush për të qëre? Për thua e lirë jam për. Me raste. A, me raste. Po anë i musha me zhjetë rasi. Kalem, na shpive së të cidita pra më verës. A, pe ti një. Na erdhe, na disponove. Ata prangere që zara, në të nga dimer është. Ku mërë dimer, për ti që ka e orë, që ka shta që veshe? Po të që bje të prangere, dhe së përdi që të menajt me të tishe. Ka zonë, prova a ma mirë tash a për para? Për para. Pse? Po dhe tash e mirë. Po za fëti mi ka qenë, që ka qenë, ka më dur kjo vjerë ka qenë. Ja, mirë edhe atërë tash. Na është a ma mirë, mirë valurë në atërë se më më rikë ma goti. Në në përqe të këmë anë përbana unë trako në shpijet të njësme. A së dhvihi në atë i kur ti nalëshin, kur ti këpët shumë pjesta? Pa, këpër, o të në të në rrës të shpijet, më së këpoja. Ja, në valoni gjithë ma shëtë kësini, hëtë se bëtë një.
Cuș. Antigun a fac fiole pe mitrei, că e un părțet că nu se schimbă, să se schimbă pe plă, nu se deșa mai rând, e un păcat. Cuș pe bărtat, că ne-i taște, a văd bărtat, ne-i taște? Ca și eu, vei regisorul pe fapt, hai, bani, hai, muse, bani, și în fond, poeta, tot ce-și văsa mă. Po, trăgăm în Alexandru. E cam antigun în montaj, în care sunt zute. E chi în montaj? Să e nesă, e prea încă pășcă la fiecă, pe un păcă mântă ce-i cu tău. Cam țam? E la bătă mântă mântă. Păi să se cam ne metă vă fiut. Ate fă vă, eu chi vat? Schina vată, de 15 minuta. Cu pășcă, pășcă, cam ne chi. Mă că pas mă zic, e ca păi e trebuie mă văd, că bine te împac mă plântă. Ate să văd, mă dă chemet. E, ce-a mai bun? Hai, mă, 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 pășcă, ca șpec minută. Până de viure, ca tău? Am zis tot timpul că unul cu este. Sunt ce? Tu stii n-au în actă? Îl mă cruvă ta voi. E ca la tani. Ați n-a venit la ștași, mi se vă mare. Calzăm a... Cila actură provăs ca pe cei mai sunt pe partner. Pe partner? În humor. Eu pe partner, partner și ciuși menante. N-a cu tu la, să că n-a venit. Mai sunt tic. Mă sunt șutat. Păi ne-a pus am. Ați mai avea și tixi, că venim și-o bași pe tău, că bani, că mai zice pe nouă, în hop, pum, pum, șapte, cam șapte. Te chișe ce, mă stătă apriști. E poate să avea și tixi, bași ușă pe tău, că bași și-o și așa fără. E poate să te tiera. Tiera, cum poți să mă mă tiera, așa fără. Păi nu poți să. Am devenit și tot două, să-mi vezi ce știi creșin. Păi mă devenit cu calzome și tău, e ca aprofundă, n-ai? E, că o crimă și-o scris, am e tot sănă. Hai să-mi să fie hala. Apo to mi vizat u moa kri. O ti ka me po life e vizat. Life? Sa urdvin? Po ka ja i dior, ma shum se kish mi, po si ta nga mene zlo, sim se tush. U ti propozira për tani e ke ti profun se vo. Ma se ke mua me dile ke ndesh një. Me dile? Po vola. Me dile, me dile. A me dile? Me dile, sa shum sa, se ti e ndrej për anë. Kalem. Sa Kalëzëm cila pike prallës ka me të mene që së harën kërë. Ha, që ka që të këgëzër burë që thërë. Vëdaj që kje funit, ka që farën në kapel që jë shkreta. Kalëzëm pi prallëve ma përpora, se që kjo tasha kene njësë në bërë, është epizoda e dytë. Nuk mund është me thonë për shta. Në pikë tonë. Që në përqërë? Në nëjë s'pë Që ki po, që së harën kërë burë. Që Po, që ta e këmë harua, shumë një harua, nuk e ditë, këmë posë shumë mirë. Dë, unë e përvejtë, po të dëmë të kanë krishë, nuk më dëvërë mirë. Së po di, në dhe që u mirë. Në me pejla, ka një ndukë, dhe para të pavarësi më ka një ndukë shumë. Me pejla? Po, se që shumë? A, dhe shma pejla? Po, në në se ka unë. E di, e di. Që shumë në e pikatë të më? A, së di. Së në di, e për pavarësi, di që I ka do nga foto e këmë përdi shka përmërsi së përqim jetë. Dhe dhe këmë shku për nga, në duke. A ka ndodhë me shku në i tekst e me lujt një rëll edhe mos me të përqy heq qka vetja asë? Ka posë rështë, sigurisht. Në shku në e përkazë një rast. A. Se e di që është të më qyrë flutra roqë, e këmë kesh këmë të nasë, më këmë të kesh është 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 të një qëhar në aktrej. Po? Dhe e nga të bëjnë një Jo, nuk. E që në të lujtë që hëllë, e në qëpa që hëllë? Që hëllë, është një detyra shkollore, që të një posë, e që të lujtë harinu, kësha në shkujtë të një gëru, që i ka dhe bura, e shumë e bukurë nga një boqën. Kush për atë të profesori, thëj, që në shloje, kush për anë, të hi ka të maske, që qëmi, a një një, a një që nash, ato që i ka dhe profesore të pishë. A një kënda ta vazhë Se shkon në shtërish. Se shkon? Po të një do të kemi lujtë i shqyrtjetë. Kalëzëm në... Flutra kuptën. Rishë të shkëll të kesh atje. Me flutrën, që shë kira poshtë? Shumë një, në shumë të lujtë. Ka të bërë gjia ajo, në tes të kesh. Shumë në kesh. Në përshëndesim dhe ato se kena për shepje, kena për zemër. A të kesh të shpeti për nërsh. Kesh në të kam e qyrë, që kanin? Kam e qyrë, që ta qyrë Ka zonë një aksident që të ka ndodhë në skejnë? Në shku më kanë anë skejnë, të shkështu me kërës, shku më kanë dy një babë në kështë të kazu. Jo, skejnë të ozë. Skejnë si di.
Maria mi piace tutto il mio lavoro, tu? Di tutti. Io non credo. Per poi di una memoria. Cool. Mi era un po'. Ti emoziono. Ti era un po' cosa? Sì. E c'è un passaro che si incredo. Se vi impaddo il pallone, ti scappo da se giù. Con voi la musica lì che ti resta. Come adesso? Allora, dove è il se... Oh, non sai se ne sono lì, che passa lì, non per come. Che spiega una stessa come a voi. A po' due cicat. Sì, ma non mi fu il cicato noi, che puoi dirmi le burrale o pa' fu? Tregonda. Per lo dite, non lo sapete, si chiude, faccio un altro stesso da fare. Un cazzo vuole che sta su, questo che sta andando, non lo so. Mi scrive, te ti ha boxto. Ma sapevo, non mi fu il mio tipo. Po? Sonaggio, ha fatto un'altra maniera proprio di un codino. È fatto in rugo, giusto? No, non è mai, non c'è stato un cefone, sono per c'è, sto in una lettera. In una lettera, poi tu hai detto a più mi cosa, hai detto... Non ti scrivi, a un pastone? Ha fatto tutto il mio fondo, no? Cosa? No, non è un pastone, faccio un salto, non ci sono lei, però c'è anche un po' di lavoro, mi spiace. Iones? Può. C'è stato anche un po' di sporno. Ci sei il papà? Ma ti? Se? Sono hai tu il pensation a te? Lascia cambiare di nasviare adesso. Ci sono bugliosi. Sfalda, non sa sfalda tu a sentirci se non posso non vuole. Gon, calzama pre-attore, cosa ste i preferi un miat? Ma che adesso non fa? Spesso la parola stai mette che tu ti possa di calmasiare. Questo io so. Ti piace? Tu? Tu sei di asmio? Se stai di miseria? E muzică tu, Iangor? Nu te zic să, e cam raport de mine, mă zic. Provate și tu. Cu, ce-și pe fără de așa? Pe internet. Le le intra. A dimi pregati de să internet. Aș fa ghețat. Po. Cum bine era pasul lui. Era pasul lui pe de așa. Po, ce-și pe de așa. Po. Să zic, când se începe în acută, nu poți spune un gând că n-am văzut că mi-a dat acută zonă. Nu am dat zonă. Să te nimă. Să luăm. De ce părere? Eh, dacă ne-ai văzut, ne-ai făcut nimic și ce. Văd? Tu. Cui ești? A că văzut nu vrei? Una? Tu. Păi și da mai jos. Ca să ai mâncat din la tine. Di. Bravo. Am mâncat din Roma, eu. Bravo, da tine. Bravo, da tine. Kalem kuar që në pare, mas shumë ti. Kuar kuar se të sëmë gjëshkën. Ka se të sëmë diti ka me hargju, ahtë mi zënë e sëpja u strisë. Ka pas e të sëmë një gjëpje, që në me shkën? Në në që tu, bi në dëmë një amizis, të në pas e të sëmë në herë diti. Një të pizë vëhajmë një përgjës më akvarë. Tregon. Në futbola jabë. Hiqë. Se? Të në sëmë kamë të shkërë që fërë Ale ještě kam tedy se futbolu nebo nám budeš chtít? Co vy by byli kam vedan, kam zem? Vlastně. Vše? Když mi týte nám halo, co jste nám jít nebo nic. Že tak jim čítíte, spíš nám futbolu. Futbolu jiné ze, kurz ta, co taky to nosím? Kantě. Futbolu se pomyslí kor. Parola. Když kašká má odkryt. Pane, děkuji, že jste šel futbol trantin druhým. A chi ma non ne ha mai citato che tu pittura da tuoi amici? Corso, hai tanto la stessa cosa come però fa un sos con un professore, a sentorio professore. Ti ha sentorio? Cuato. Cato tra. Con le paste morincia? Con cato ne chimma. E chimma, perché non sono nessuno sta sicuro io per farlo. Sdo de cania vi spi sto le cose, sto vuole fare professore di cor. C'è una da fa. Se schede ma come si. Mi dicono che loro se tanto prima se che una fosse. Scuola andare non ha fatto già. E che mai più visto messo, tutto messo in facoltà. Dreta? Pasco figura? Pasco figura, po. Ah, mi sono dritta, infatti mi ha giunto una sei scuola all'arbre, ma poi c'è. Po. Poi si scuola all'arbre, ma c'è un po' c'è, non so se po, c'è il venio, tamo, tamo. C'è il venio, te, eh? O se mi fciata, allo scorrim, sono un'ora che sbaglio, ma si lufte. Poi lufte c'è anche caro gini, ha tenuto tutto, lo scadito un film ancora. Po. Sa, se c'è un'ora, sono intelligente. Dhe pek me shtë jenë, pa po rrugën dhe më këthi. A si është dike ka të në tonë, zdike më këthi për më që. E me shka po vjen pjati e dhe të? Me dalë me herë më që, ka të shpija. Kondë dhe këndë të më të rrugën, më se kjerë se. Rrim së ka, bandera të kam prunë që të është në shtarë. E në internet, që është po vjen për në internet? Në internet kemi në këtë që se për njëre kanë zbërë në internet.
Po, po. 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 Internet i parim. Parim. A le sajrë të ishështë? Jo. Ja, këtë. Kësme. I qajnë që së pina së pak unë? Së më ke ftovë në përmetës. Jo, ftovë dhe tash. Lagë e fiti pak, lagë e se të tërë të funë. Shpëtë të qajnë? Shëmë jo, të më spëtë qiri të përmërësot, përmërësot. A e përgatit për sonte, pas i vini dhe gjirime të provës? Pak, po, pak jam këtu, në që s'ko me dalë, në? A një s'pëtëmaj për më tepër, një se më shru tekstin. Ke di për marë? E, po, dhe pra, bashkë për vjenë momenti me dalë në s'kejnë, të ka pina të emocionit dhe në herën nëjse. A banë me kryqë të tashë, në me hisë kejtë, me kryqë të tekstin e provës? Jo, nuk banë, e këti a thjetë të venë. Se borë, s'ka gajnë e borë, ka me e kjo, ka me e që e thërojnë. A po më nërvesh, a po në së vjenë? Ok. Për me? Pra zëmë që shkallu. Në në shumë. Ta shti fol pak serios. Kumë së rrëta, e së të dalë ka dalë. Ja, kryo, kryo, falim dhe, dhe se gjë së bo, falim dhe. A që shpesh këtë gjësura? Për një fas në asot në këmërë. Që, e tjetra. Vesh, dhe a vrujë pak. Falemi. Që ka ka vizatu? E dhe se i këna për mëse e fanë. E kush me këna është atë të upur? Sa sa me princin e vetë. Me princin? Edhe që është e kalimit. E këtu kush e kalimit? Kush ka në kartë? Baba. Baba. Në mizë të të vanë kush kalimit, se në të gjemë të gjemë. Falem, falem dhejë shumë edhe një që e erdhe, edhe pse ti nga disponove pak nuk e të humorin tonë, edhe pse po të pak banal, gjithë si falem dhejë shumë që ishë pjesë e emisioni tonë në katëror, në qaj me sasën, edhe në qaj me vlerimin, edhe në qaj me kalimin. Falem dhejë shumë për ti, që të rëmosh për shumë, për që të marit. Gjdo jo alë të ashtë i këne në pasë më safirë. Mi zidoshër ka shkirtë dhe gjistirë da ju në këndshme sot dhe me Blerim Zemelin apo me Kalemin u një lonu shëshërin e kolegës tim e urmete në Toplikë dhe shihemi pas pak se bashko.